Zatim imamo Kod disa viteqe ky serb me emrin Dejan Janković u shtron detyre në zëvendës drejtorit të policisë Kosovës. Ai të mërkurën u arrestua në pjesën serbe të pikës kufitare të Jarinjës. Të ajntën autoritetet e Beogradit i ashtë qiptua në ti masën e ndalimit 48 orësh. Akuza për të shkelja e rendit kushtetues të Serbis. I dyti policis ishte njëri nga disa kolegët e ti kosovar që undaluan për të marrë në pyetje, e më pas edhe u arrestuan në një aksion të gjerë të strukturave serbe të siguris, në disa pika kufitare mes dy vendeve, por edhe në ato që shteti që udhiqet nga Aleksandar Vučić i ka me Kroacinë e Hungarinë. Këto vend kalime kosovarët i shfrytëzojnë për të udhëtuar drejt Evropës. Kryeministri Albin Kurti kërkoi lirimin e menjëhershëm me të pakosh të Jankovićit, teksa bëri me dije se një gjë e tillë ndodhi me policë të tjerë që po ashtu u ndaluan. Serbia praktikisht është shtet mafioz, ku një person publikisht lanson fushat përndjekse ndaj të gjithë të tjerëve. Kurti shtoi që këto situata nuk do të ndodhin sikur perëndimi ta sankcionante Beogradin. Kjo si pas ti do duhet të ndodhte pas rëmbimit të tre policëve kosovar më 14 qershor 2023 nga gjendarmeria serbe në brezin kufitar të komunës e Leposavicit dhe vrasjes së rështerit Afrim Bunjaku më 24 shtator 2023 në Banjskë të Zveçanit. Mungesa e sankcioneve ndaj Serbisë e ka trimëruar atë dhe unë uroj që ky trimërim i agresivitetit të Serbisë që vjen si pasoj e një nervozit të padurushme të brendshme të saj që rezulton nga suksesit të shtetit ton, të paraqet një etapë të re në të cilën do të kuptohet që Kosova është shteti demokratik. Ministri i brendshëm Gjelal Sveçla alarmoi për situatën e krijuar dhe tha se ka edhe qytetarë të tjerë të cilët po mbahen të arrestuar. Familja e tij po ashtu është e kontaktuar. Në të njëjtën kohë ne apelojmë të gjithë faktorët ndërkombëtar që të rrisin presionin në mënyrë që zëvendës drejtori të lirohet sa më parë. Sipas tij, Serbia ndali të mërkurën 1498 qytetarë të cilët, siç shtoi, janë maltretuar e marrë në pyetje lidhur me të kaluarën e tyre dhe lidhjet me ushtrinë çlirimtare të Kosovës.